Që nga rënja e zjarrit në mensën e kopshtit Beslidhja, procesi mësimor vijon të jetë i pezulluar. Me shalla, kapuqa dhe edorashka, një pjesë e voglushve të këti kopshti, sot kanë sfiduar temperaturat në zero dhe kushtet të papërshtashme. Për 3 javësh nga djegja kopshtit nuk është marrë asnjë mas, ndërsa bashkia Lezhë nuk ka bërë kërkesë pranë OSHE-s për zëvendësimin e automatit. Drejtori i shërbimeve publike në bashkinë e Lezhës në Duelushi pranon problemin që kopshti është pangrohje, ndërsa akuzon OSHE-n për vendosjen e një matësi me kapacitet të vogël. Mas një defekti teknik që u doqë komplet paneli i sahatit dhe i matësit dhe automatet, bashkia në rryrë me njëherë, bani riparimin e kutisë shpërndarëse, OSHE-ja vuni një matës të ri, por me parametra jo normale, vuni një matës me një fuqi 16 amper, e cila është për një shtëpi banimi dhe jo për një godinë trekaçe siç është konvikti që përdoret për kopsht sot. Realisht ju keni drejt sepse mungon ngroja për të gjitha ambientet e kopshtit. Fëmijët e kopshtit Beslidhja janë akomoduar në katin e 3 të konviktit të shkollës profesionale Kolin Gjoka, ndërsa vetëm pas 5 vitesh kanë nisur puna për ndërtimin e kopshtit të ri, i cili pritet të jap zgjidhje problemit në fjalë.